shkap për shkap, ha, fër pyqe. Hajde, kom pyqen, atë ka ndonë me herë me i dërgu dikujt mesaj gabimisht. Po që së ndohë dhe ndohë për shdo ditë. Për shamull, qaj ke thonë? Po që e kom thonë gabim, di shka i kam shkuj që kom po që tërkuj mja që uja, kom që që tërkuj. Okay. E që shka reagu ata? Shka reagoni, kom kërku falje dhe ajtë. Okay. Prej hepset e ki një dorot. Një golden burger mund është me eskrizu, është balsar edhe mund është me shku me marrë në haps. Golden burger? Me hongra? Me hongra. Oj, mutër, veti bëj hamburgerat nuk du, më e pja dikuj tjetë. Ajo, une po kam ty më qef me ta jo. Falim dhe i shumë, respekt. Falim dhe i shumë, falim shumë.